a bënë studiohet apo të mbështetet në këtë libër. Ky libër ka disa gjëra që duhet të thënë. E para, nuk ka një zinxhir autentik i cili tregon se ky libër është i autorit. Sepse librat u shkruan duhet të kenë edhe transkriptime. Ne themi Kurani. Kurani ka një transkriptim. Apo Sahih Bukhari, ka transkriptim. Sahih Muslim, ka transkriptim. Tirmidhi, ka transkriptim. Ibn Majah, ka transkriptim. Nesai, ka transkriptim. Çdo gjë në Islam ka transkriptim. Por nuk ka transkriptim, është pa pranueshëm. Libri i Muhammed ibn Sirin, që shikat në tregë, si libër komente në brash, është një libër për cilin nuk ka transmitim. Kështu që t'i dedikohet t'i autori këtë libër është diçka e dyshim. Kështu që nuk mund merë si bazë. E dyta, komentet e ëndrave nuk janë si puna ekuacioneve, ose që e gjëzave. Që të do po që kjo fjallë e brëndë në të do kështu. Komenti e ëndrave ka nevoj për tre gjërë. Një, aji që e komenton duhet tjetë dashamirës. Për të asu nga otët nuk i tërgojnë që të zbjimë. Dë, aji që e komenton vetëm duhet tjetë tije me disa shtylla dhe baza dhe principe që ka përgjën me komentin në ndrave. Nuk të futë të qdo kushtë të e kushtë. Dhe e treta, personi që komenton ëndrën, duhet të ketë parasysh, ose komentin në skatëpër në faktin e inspirimin, ose udhëzimin të orientimin nga Zotin, se në cilin moment të ëndrës duhet nda të komentuar si ëndrës. Për shembull, një njëri pa ëndrën, sikur ishte në shqip, pastaj sikur futet në jetën e pemës, dhe pastaj sikur, për shembull, mbledh një bukë, për shembull. Ta një komentë duhet si ëndrës, ku duhet të ndarë? Duhet të ndarë të këshiu dhe të komentojë në në basë shiu, duhet të ndarë të këqadra që kishtë në dorë dhe të komentojë në në basë qadrës, duhet të ndarë të këjtëse e ti dhe pasta që ku në një strej dhe strejna dhe komenti i strejës, apo duhet të ndarë të kuka dhe komenti i bukës, apo duhet të ndarë të dhe në leku që a komenti ka, apo duhet të ndarë të shqipëci dhe shqipëci. Kështë gjë e të tjo. Për të ashtu jetë gjithë, ja thonë, komendit të ndërës. Për të ashtu jetë ashtetot një atyrë, se ka një kusht e pegamej sasë dhe ka pyrë, për një onë. Ka thonë në pegri, o pegamej sotë në malërë ku ta komendoj këta. Ka thonë pegamej sasë, pa, komendoj. Edhe ka komendoj, 1, 2, 3, 4, 5, ka parë, të po. Të këtëreshe të kamë, ta se ke qëllu, të këtëja të ke qëllu. Ka rrata që në ndër komentohet qdo të detaljëndës, nuk lijet pa komentohet. Që në ndër, që ju ka këtë koment, ka përpënot kjo ku, kjo ka këtë koment, që ka përpënot kjo ku, kjo ka këtë koment, mund komentohet qdo të detaljëndës, dhe ka në që më përpënë më zëmë një detaj, ka në që më përpënë një detaj, dhe ka në që së komentohet që në ndër e kësi janë e fiqë. Unë të të këshiloja të sitar që mos përpënë këtë punë shumë. Pse? Sepse bota e ndrëve nuk mund tjetë botë referente. Në një moment caktuar, njëri u ku marrë një dritë nga ndrë. Po jo që tjetë jetë e ti një dy komente. Êshtë një njësa jetë e përto të kompavë të kështë. A unë të që komentohet do tjetë shkurtër, me këtim. Dhe pa të mërë, dhe pa frikë, dhe pa gjërë skema të frikshme. Pra në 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 këptim, të pa shumë se për mbratë, për mbratë për gjohë, për mbratë, për mbratë, kështë pa këptim. Për shemë, ose për shemë, amë të regjatë, sa ke kamë në pa shumë se për qurë, rritë ti këtë të atërguan në një qësore, mësë është tamë, në qërë Raman, dhe të fundur të shkruje në zirë Raman. Dhe nuk do tjetë për andrë e të frikshme. Andrë e të frikshme nuk komentonë se që që ato ndër që e fiksojnë një, ndër që e prej Zotit, dhe ndër dhe Zotit janë shpur.
me kuptim, që kupton që këtu ka një mesazh, por edhe diku Zoti më dha një kasia. Dhe ato që kanë bënë një njeri, për shembull sot e pastorin në shkollë, ja ke kanë këtë një situatë e vështirë, përsëri të provimi ku në ndër, e i bëtë si ta një mashtalë. Ose, ti të më në provi, dhe të kur strega më në zhjo të kërë. Ate që e ke pojnë ditën, e këthejet memoria dhe njerë në atë.